Anina, po nuk akuzon policinë. Vetimi në politik. Ai vetimi në politik do ta kaloj. Ai akuzon, ai akuzon kryeministrin, politikën, prokurorën, nuk akuzon policinë ai. S'ka punë policia. Se ka me vendimet e gjykatës. Kryeministri zotëri Edi Rama nuk ka as ministra, as gjyqtar, as prokuror. Ai është vetë zotëri. Ai stele, ai del për gjitha, del edhe për katunazh legalizimi. Ka një urdhër aresti për arrestimin e Vangjush Dakos dhe e ka grisur Rama. Për mua e anullon Rama në qofë se ka pasur. Ka pasur. Jo, mos i vërni çfarë ka pasur. Ti e beson se jete kushte gjithë. Jete kushte. Unë beson që dy deputet janë. Vangjush Dako është i përfshirë në këtë dosje? S'di ta them se kam pasur, s'kam marrë. Nga e di për dy deputetët dhe nuk e di për se merr flamurin. Di për këtë. Por as më flamuri që nuk e di është i përfshirë. Jo, e besoj. O e një dosje unë besoj. O zotë, o zotë Dali, po e dosje kryetar mundet të mundet të themi. Po nuk ka sekrete gratë pjesë 3. Le për 5 minuta e di kush hyre kush del. Për 5 minuta opozita e di kush hyre kush del.